Tha përshëndetje o pjanec, o i pit. Tha mu nesër më kalon. Në kërk? Kërk. E ju e dini tash vetë. Musafirin e kena shumë të mirë sonte, kena mu knaqë muhabet. Kanë me mshti këta të Gjakovës në mes, po nesër edhe unë jem nip Gjakove, kështu që s'e kem problem, ha? Ki qef. Shumë ki qef. Një vec ma kanë dërgu, pjo përkthej prej frangjishtit, s'kishe di frangjishtën a di. Vici i parë Santion shkon kështu. Tha gjatë një funeralit, gjatë një varrimit, një gru keshke. Burrin e vet tu e shti n'dhe, keshke. Pja bon njoni, pse po kesh zoja din, tha, burri t'ka vdek ti po kesh. Tha është hera e parë, tha që p'e di ka po shkon. Me thonë, kur s'e ka ditë përpara ka ka shku. Dhe me thonë, hera e parë është tha që p'e di ka po shkon. Pja bën burri grus vet, përshëndetje e shëmtuar. Tha përshëndetje o pjanec, o i pit. Tha mu nesër më kalon. A shëmtimi kërë? A në me kom për të më shty me pjaneca, që aty për që aty të qesin? O, migj, tha, jo, migja, pe pyt një djalë të ri, tha, ku i japin, tha, bre vakcinat dileve? Inekcija, tha, ku i japin dileve? Tha valloj, tha më tha se çdo ditë. Për naj farë lokacioni ka dashtë me pyt i ngratin. Del tipi prej burgut mas 20 vjete edhe pe sheh, shumë sene ka ndryshu. Edhe në park ulet me një farë, asi kllupe aty që ulen në park, 20 vjetë në burg, këtë senet ka ndryshu edhe një gru aty, me një djalë të vogël, ai mam, mam, qysh më ke lindë mua, din, qysh më keni bo. E mër mam, tha, e ku marrë një inekcion, tha mas një nan muje, tha, je boti. Tha, më falë zoj, tha, me të vetë diçka, tha, a s'po qikni si këtu në hera? Po, dhe kështë, qo, qysh, s'kum një me inekci. Ej,